Përshëndetje të dashur shikues nga Un Lea, pra jemi këtu në një ambient fantastik të studios së emisionit Express. Po e shënojmë pra 24 vjetorin e Kohavizionit. Sot do të kemi një edicion pak më special, do të realizojmë disa intervista me disa personalitete të ndryshme nga skena e artit dhe kulturës në vendin tonë. Pra do të flasim dhe do të rikthehemi pak në kohë. Biseda e parë me cilën do ta startojmë sot Expressin është me dy ish producentët e pikërisht këtij emisioni, pra Expressi. Jemi këtu bashk me Edona Bekteshin Shalën dhe me Dardan Selimaj. Do të flasim me ta në lidhje me eksperiencën që e kam pasur dikur, edhe do të flasim pak për punën edhe për kushtimin që e kam pasur ata të dy, edhe që sot Expressi njihet si një ndër emisionet më jetëgjatë të kulturës në vendin tonë. Unë nuk po humbi më shumë kohë dhe po juroj mirësardhje. Përshëndetje Edona dhe përshëndetje Dardan, faleminderit shumë që jeni këtu. Përshëndetje Lea, mirë se u gjetëm. Faleminderit. Përshëndetje Lea, prap. Prap. Pam, relativisht shpejt. Faleminderit shumë për ftesën. Tash në një ditë pak më veçantë, do të flasim për kohën që keni punuar ju bashk në Express para shumë vitesh. Na tregoni pak çfarë mbani mend nga ajo kohë. Gjithmonë, kërë kujtoj punën televizion, pjesën më të madhe kam kalu në emisionin, pikrish në emisionin Express, edhe zakonisht kam një nostalgji për gjithat periud, sepse kemi qenë shumë të ri në mosh për me marë përsi për një punë kaq të madhe. Si që ka qenë emisioni Express, i vetëmi emision i përdit shumë i kulturës në vend. Kemi qenë të ri, po kemi qenë shumë entuziast, kemi pas shumë vullnet për punë, edhe vullnet për me mësu se si duhet të punojt në një televizion, se atë ko ka qenë edhe puna në televizion, diçka e re për ne. E kujtoj se një ko shumë të mirë që kemi mësu edhe për njëni tjetërit shumë, po edhe kemi mësu edhe për i kolegve. Ajo që ka në kam bëjt gjithmonë në një formë të mirë, me mendoj që ka qenë energjia që kemi pas, edhe misioni jonë që ta kemi një emision të kulturës të mirë fillt, me standardet klarta të realizimit të storjeve, intervistave, personajëve që kemi pas në studio e kështu më ratë. Sigurisht, edhe për ty, Dardan, më besoj ka qenë njëjtë, si ka qenë si eksperiencë për ty tash kur e kujton? Absolutisht, për mu ka pas qenë një prej punëve të cilat nuk mund të them se e kam parashikuar se të ta bëja, por e kam thënë edhe njëherë tjetër që kam pasur dëshirë dhe kritë spontanisht ka arti rritek artja ime në KTV, e Donam ka pas telefonu pas një audicioni që koha e ka bërë në atë kohë. Unë e kom gjetë në Express e Donën Bekteshin edhe e Dona Binakon. Këto kanë qenë pjesë e emisionit edhe më përpara, bashkë me Vjosa Shalën. Edhe pastaj, me gjithë ato nëjtë të tretë, pa mërësishë se në Express kanë ardhë shumë të tjerë pas nesh, ne edhe kur kemi punu në Express edhe kemi lëviz në ndë një sektor tjetër, disi është lidhur puna ashtu që jemi rikthy prapë në Express, ose prej Expressit dyqysh nuk kemi shkëput asë një herë. Edhe pse, për shambull, nështëta, imi marrë me emisione tjera, me fladin ose me programe speciale, se cili prej nash në një formë ose tjetër, qoftë e donat, qoftë one. Edhe, natyrisht, nuk me me paramendu që kanë kalu, të nëmë, prej viti 2005, kur unë kom qenë në, kur kom marrë në kohë, 19 vjetë, ose që koha i ka bu 24 vjetë, Po, apo më duket bashkë me mund që është rritë 24 vjetë edhe o, 24 vjetë edhe po, adhë jam shumë e fatë që jam pjesë e Kohavizionit. Po, si ka qenë për juve në një moshë kaq të re me punu në një televizion, kaq të madhë pra si KTV-ja, po besoj përgjithësia nuk ka munguar apo jo? Natyrisht që përgjithësia ka qenë shumë e madhe. Ne kemi, edhe unë si Dardani, spontanisht kam
ardhë në Koavizion, fillimisht për një punë praktike, vetëm gjatë verës, përderisa isha duke prit me fillu studimet në një fushë komplet tjetër, si që është psikologjia. Do të thëtë ka qenë veç praktik për mu, për mësë me ndajtë të shpia. Po, kur erdha këto, në atë periudhë kanë qenë punëtorët, nuk dinë se ka pasë në do një punëtorë më shumë se 30 vjeqë, do të thëtë kanë qenë tërkësisht krejtëri. Kam pa një energji të për të mirë, një... Atë rjatë atë kohë në këtë vëjë ku një vjetër. Po, për fundimisht, këtë qenë vjetër në së vjetër. Unë kisha me qenë me vjetër atë kohë. Po, kështu që energjia ka qenë jashtë zakonisht e mirë. Edhe bota e televizionit disi më ka rëmby shumë shpejt. Unë kom vazhdu studimet, po gjithmonë të mendu se, okej, po vazhdoj po studioj për psikologi edhe do të vinë një ditë kur... Ka me umarë me profesionin për cilin ka me studiu. Po, jo. Kaloj një vjet, 22 vite që janë pjesë e kohës. Prej këtyre 22 viteve, 15 vjet kam qenë e lidhur në ngushtë me ekspresin. Do të të kam punu në ekspres, fillimet e ekspresit e deri tek pasaj një kohë kur jam shkëput për ekspresit. Por pavarësisht se gjitha ta që kanë karierë gjatë në televizion, provojnë fushat ndryshme, angazhojnë në sektoret ndryshme dhe kam punë dhe tjera. Pavarësisht kësaj, kur mendoj për botën e televizion dhe punë dhe karierën teme në televizion, gjithmonë e kam ekspresin zemër dhe është një dhe të thëtë pjesën matë madhe të zemër sem e mbanë ekspresi kërsa i përket punës që e kam bëgëtën. E për ty, Dardan, si ka qenë, a e ke mendu ndo njëherë botën e televizionit kërë qenë i ri, apo e ke ditë? A e ke ditë që ka ke doshtë? Qësh ka qenë? E ke mendu, por nuk është se kom mujtë me parashiku se kam e më realizu ajo që ka unë kom pasë dëshirë me punu. Edhe më vjen mirë që ka ndodhë, ashtu si që ka ndodhë. Edhe pas taj, natyresht, në atë kohë ka qenë... Nuk ka pas, kanë qenë tri televizionë nacionale, këtë vea ka qenë televizioni i të rinjve, televizioni që ka sjell një program që unë e kom ndjek para se me u bo pjesë e televizionit, që për mu o kom privilegjë me u bashku edhe me qenë pjesë e ekipit që e prodhën atë program. Edhe... Pasta e ka vazhdu ashtu për shumë vjetë dhe nuk kanë kalu vjetë, pa e vrejtë. Prapë, kërë kujtaj, nuk mundë me besu që, për shambull, sot unë intervistohen për një prezentuese që ka lindë para 24 vjetë, shumë, në kohën kërë ne kemi fillu me punu. Edhe më vjen mirë shumë që është kështë si është, dhe që ka të është dhe generata e rej është ndështë alo ma ambicioze dhe ma punëtore se që kemi qenë ne. Edhe... Po unë mendoj që falë jush, sot ekspresi e ka këtë jetë gjatësi që e ka, edhe shumë mirë që është kështu, si që the edhe... Po unë besoj përveç punës e njerëzve, mendoj që koha është... Me gjumi vetëm që e ka ndjekur një politik e cila e ka mbështetur skenën kulturore si asë një medium në gjithë hapsira shqiptare, jo vetëm në Kosovë. Dhe sa të që mund të jetë, si të them, kontributi i njerëzve të cilët kanë kalu në te, është edhe politika e kompanisë për të mbajtë një magazin kulture brenda skenës programore. Edhe ndështa kjo e bënd veçantë sepse është vetëmja në krejtë skenën mediale. Shumë e vërtet. Po, qëfar ju ka mësuar Koavizionit gjatë gjithë këtyre viteve punë? Edona. Punat në televizion më ka mësu disa gjëra shumë të rëndësishme që më duhen edhe njëtë. E para e punës duhet me bo një punë me pasion. Dhe thëmë që vëse e do një diqka dhe e bënë me pasion, atër pa dyshim se kime pas sukses në ata që bënë. Më kam su me umarë me detaje shumë, dhe thëtë se cili detaj është i rëndësishëm në televizion.
Po ashtu është rëndësishme edhe një që detajet t'ju kushtosh vëmendje. Qka tjetër më kam su me qenë shumë organizative, sepse nëse nuk je organizativ në televizion, atëherë shumë sende mune me t'ik, dush me vepru aty për aty, me marë vendimin, është ta shumë të mdhaja, apo që nuk ke ko me i analizu edhe me, kështu që janë disa qështje shumë të rëndësishme që më kanë shërby edhe njëtë. E si do mos tani, që jam nën, qështja organizative më ka shërbi shumë. Po, kjo gjë e mirë. Po, ju vetër dan? Po, edhe unë kësha me thonë paka shumë në gjaj shumë. Për shembol, planifikimi i programeve speciale në televizion duhet me u bo shumë mujë për para. Gjithë unë kërë këmë qenë në kohë, edhe kur fillesha me u përgadit, me ju kërku kolegve, me u bashku në hartimin e një koncepti për një program televiziv që ka me u transmitu mas 6 mujve, krejtë me zhë, prit, ka dole zë 6 mujve. Edhe 6 mujve ka po. Ta dojnë i verës, në thëjke, hajde ideja për vitri, që a kështë të bojnë, dojnë a ishën në zetë, në temperatura të lartë. Kjo është në duke që televizion e kërkon vetë, du të me mendu pak më gjatë. Edhe ajo të shumë kam jetë kështu edhe në mjetën e përdeshme edhe nga njëherë kur ka me bu, nësër është të mësën edhe me qenë i shpejt edhe i aty për aty shumë, sepse shumë në gjarë nuk mund është me i parashiku. Po, natyre është kur e përbalëm punën në televizion, gjdo punë tjetër është është të bëshme. Ashtu me ndana? Po, me ndaj ashtu, sepse televizioni është një të kalit për shumë qka. Ndodhen të gjërat paparashikushme, shu që ti duesh me qenë shumë e përgaditur për gjithë qka. Dhe mu më pëlqen, halua, së dhe kësa e ditë më pëlqen televizion. Nuk e ditë ash generata e rejtë që ka mendëm për televizionin, unë për shambull gjithmonë e kom shiku televizionin. Televizor për mu ka qenë koha e lirë. Se kom pasu në asë futbolin, basketin, me dalë me ngajt, me dalë me ecë, atën ka qenë televizori, programe televizive, seri televizive, natërështë vendore dhe jo vendore. Edhe pas taj kom privilegj me bo që atë punë për cilën unë kom pas interes. Sigurisht. Për fund, a keni ndo një urim, mesaj, apo diçka që kishit me jadhen koha vizionit? Natyrisht, urimet matë mira për vjetorin 24-t edhe vazhdo me qenë kështu si e, me i promovu vetëm gjërat e mira, me mbaj standardin e lartë, të emisioneve, të lojmeve dhe vazhdo me punu për interesin e një publiku të gjerë. Dardan? Tash është shumë e fështinë, është ta me dhonë një urem atin përmbajtësorë, atin shpeshare, unë edhe kur du të mja uru dit linjën dikujt, dhe nuk di që ka me shkrujt, se duke që është pak edhe nuk është mjaftu shumë, kur e respektojnë dikon shumë edhe këshonë. Por, natyrisht, mendoj që i uroj shumë vjetë kohës, kolegëve të cilët, unë i kom doa shumë vjetë punë bashkë me ta, kolegëve të ri, edhe kompanisë një jetë gjatë, sepse skena mediale nuk Kosovës në mendoj që nuk ka kuptim pa kohën në formatin në cilin ajo është. Në parimet prapas e cilave ajo qëndran, edhe ka vepru që kur është të melu edhe vazhdan sot kësaj dite. Faleminderit shumë për këto fjalë të mira edhe Edona dhe Dardan. Faleminderit që ishit këtu. Urim edhe ty Lea 24 vjetore. Faleminderit shumë Edona. Faleminderit që për i këtëvës, për ty është më pak se një vetë. Po, të tori bëj një vetë të plotë që jam pjesë e koalizioni dhe jam shumë e lumë të. Njështë të këtë vetëtori i këtëvës e një vetëtori i atë. Po, e vërtet. Faleminderit shumë që ishit këtu. Faleminderit juve. E të doa shu shikues, tani po shkëputemi për pak marketing, për ju vazhdoni të qëndroni me ne, sepse shumë shpejt rikthehemi këtu me intervistën e dytë të këti edicioni.